Kush vot votën e ban mbytjen banon jashtë. Nëse ki jashtë vot vota. Okej. Zoti e ka lënë. O jo zotin mos e përzi zotin me banane të lutna, strek folla ty besi. Gjithë këna ka dhënë ka dhënë diçka, po. e diçka i ka marrë. E kuna ja ka dhënë bananet? Bananet ja ka dhënë apën, aty në majmuna vat. E ti a ha banane ti? Okej. Në rregull. A ha banane? Në rregull, po. Po ti si je majmun, se po thu majmunat e hajnë bananen? Edhe, okej. Që be këtë shokun, ne simpatizojmë çdo njeri që do të mirën këtij vendi. Ngam, unë e kam pyetjen sot shumë të mirë. Bash lidhet me pozitivitet. Çka ka dallim banania prej limanit? Çfarë ngjyre ka limani? Që e din në gjuhën letrare e verdhë, sarit. E verdhë, sarit. Edhe banan. E çfarë ngjyre ka banania? E njëjtë, e njëjtë, e njëjtë. E çka ka dallim banania prej limanit? Se ajo ka një punë tjetër. Ja, po çfarë pune? Unë e di, po ti e jo, unë e di. Mendimi pozitiv na ka thonë që çdo mendim pozitiv. Vitamina C edhe vitamina B. O, le Ma shumë vitamina B ka banania. Edhe banania ka protein. Pra, po. Çka ka dallim? Dallimi mes bananës edhe limanit. Të dyjat janë të verdha. Të dyjat janë me proteina, me vitamina, me hermoina, çka mos po. Çka ka dallim? Dallim se secili e ka punën e vet. Po, secili e ka punën e ka. Dina që ka. Çfarë pse? Çfarë pune paska? Urdhrin që ka dhënë Perëndia. Çfarë pune paska limani, çfarë pune paska banania? Limoni ka vitaminën C. Pa limoni, për me ta për me ta liru. A paskan hi limonat në puna? Jo, jo, për ty me ta thollu gjakun. Jo, mu mos më thollo, jo, mu të thollo ja vetit. Edhe mu. Ti do vish atë pyetja është konkrete, vish goje mirë se s'pe ngon pyetjen ti. Dallimi mes bananës edhe limanit, çka ka dallim? Atë nuk muna me thonë, kom thonë, kur se din, mos u muno. Jo, muno, muno, pak jo, livrit, muno. ti po livrit, po thu banania hin punë, po limani ka hin punë, e kryn këtë funksionon. Po ta lexoj edhe ti trunin. Dallim, dallim. Çka mundesh me shër, një banan, çka mundesh me shërbi? A mundesh me hangër një banane apo një liman? Po na, po. Çka bëhet nëse ha një banane? Banane edhe ka hormone të gëzimit. Hormone të gëzimit. Normal, jo, s'ka hormone të gëzimit, jo, këta, se gabova. Po ndikon në... Përse pas të dit, Jo. që banania ka hormone. Jo. Nga, okej. A mundesh me hangër një liman? Po. Limani ka kësi hormone, çfarë hormone ka limani, të qefimit. Çdo bim, se në për ata po synojmë me zhvillu bioturizmin. Po për ata pas për bioturizëm. Edhe çdo e ka për trupin e njeriut. E pastron diçka trupin e njeriut. E pastron, normal që e pastron. Kështu që ma mirë është me hangër perime edhe Po cilat janë ato perime që do të mi hangër, a bananet a limonat? Secila në kohën e vet. Kur hahen bananet edhe kur hahen limonat, kallzom. Kur ki problem me gjak. Kur ki problem me gjak, kush hat banani apo limoni? Limoni. E kur hat limoni? Limoni dhe është. E kur hat banania, kur shkon në spital? Ja, kur edhe në spital, po është edhe diçka. Edhe ndihmon kur ti ki probleme me jashitje. Me jashitje. Kush ka probleme me jashitje? Kush ka jashitje shumë? Banania ja ka jashitje, la ilaha illallah, banania ha. Për stopun, e ban mbylljen botë. Po, Okej. E kush vot votën e ban mbylljen banania? Nëse ki jashitje, vot vota. Okej. Nga, okej, ku e mirë. Pse para lufte, smutve në spital, ju qeshmi banane e s'ju qeshmi limana? Se janë konë shtrejta dhe kanë pas marrë. Kush janë konë shtrejta? Bananet. E, di që kur ka shku Tita për herë të parë në Arabi Saudite ka thonë na banane s'kina hangër kur, ne kam pas pru bananet, ma lirë janë konë bananet se sa mollat, a e din? Po pse limonat nuk bëhen në Kosovë, po bananet bëhen, bananet s'bëhen, limonat bëhen, pse? Pse? E cilat bëhen në Kosovë? Limonat apo bananet? Gjitha agrumet janë në vende ma të ngrohta. Grunet? Agrumet. Agrumet. Portokalli, banania. A bëhën limonat në Kosovë? Limonat, jo, në Shqipni bëhën. Limonat, a? Limonin e kam na bërë, vallahi. Po, edhe këtu bëhën, po tash... Kuka edhe një limon e kam kojshi, shpesh e thirrmi o liman, hajde pina çaj, po. Okej, kush e, bananet a bëhën në Kosovë? Okej. Jo, s'bohen. Qysh me s'bohen bananet Kosovë? Jo, nuk bohen, po hahen. E, e limonat a bohen Kosovë? Limonat edhe Ma shumë hahen a bohen? Ma shumë edhe hahen, ma shumë hahen. Kush ma shumë hahen? Bananet a limonat? Unë limonat s'kum pa tu hangër, limoni pihet, se limonin e shtrydhmi që do mos kur të vijnë bijat, kanë marak me shtrydh në çaj, kur të banë gjët, na tërqethmi, na shkon në kolëm. Kush bëhet në Kosovë? Dyjat. Kush bëhet ma shumë? Dyjat s'bëhen, bananet nuk bëhen në Kosovë, Kosovë do të bëhet e mirë. Kosova do të bëhet e mirë, qaq është. Kosova do të bëhet e mirë, po e mirë bëhet, po banania jo, s'bëhet. Unë po ju them, don kohën e vet, po Kosova ka perspektivë të madhe. Po perspektivë, o, 100 perspektiva mi pas Kosova, banania prap nuk bëhet. Ta bin ata, qysh t'ju thushte, veç a ki lek. A ki lek, a ki... Banania s'bahet, vallahi. A ki program pune... Që jo, program pune sa dush me pas, po, pa punë. Ama veç pak se, jena t'i dalë konceptit pytjes, i t'i dalë këti. Pa punë nuk bëhet. Banania nuk bëhet Kosovë. Pse s'bahet banania në Kosovë? Se zoti e ka lonë... O, jo zotin, mos e përzi zotin me banane, të lutna, strek folla ty besi Gjithë këna ka dhënë diçka, po. e diçka i ka marrë. E kuna ja ka dhënë bananet? Bananet ja ka dhënë apën, aty në majmuna, vati. E ti, a ha banane ti? Okej. Në rregull. A ha banane? Në rregull, po. Po ti si je majmun, pse po thu majmunat e hajnë bananën? Edhe, okej. Banania që po të kallzoj. Banania nuk bëhet Kosovë sepse klima gjeometrike e Kosovës uh, nuk e përshtat edhe nuk e bën uh, rifillimin dhe uh, uh, ringjalljen ose uh, rifrutimin e frutit bananës. Banania bëhet sepse banania bëhet në vendet ku i ka në temperaturat janë, jo kushtet për ka dalë, se banania bëhet në vendet ku klimat janë më të nxehta se vendi Kosovë. Aty bananet bëhen në vendet bregdetare, ku është temperatura mesatare 30 deri 47. Kosova fatkeqësisht nuk ka bregdet për me pas zhvillimin e frutit banane. Banania në Kosovë nuk bëhet, po banania në Kosovë hahet. Limoni pse bëhet në Kosovë? S'po them, Kosova ka lignitin që do të kthehet këtë në gaz, do të bëhet superfuqi energjetike. Gaz natyror. Do të kthehet gaz? Gaz natyror. Po gaz natyror, po banania pse s'po bëhet? Kosova i ka pasuritë më të mëdha të botës. Për... I ka pasuritë po, më të mëdha, po banane s'ka. Që mishtin punë, Edhe më pari me me besim ndërgjegjësim motivim. Edhe dështim dhe dështim, po banane s'bahet Kosovë. Okay. Bire bananën me tas pika dushit, banane e ti pse? Po. Rri mos del, e inshallah ha banane.